Me Gjesi për të tonë, kjo video shko për Semin e Dubajt, o Sem, nuk jam më si do done. Unë jam King Rasim, guxofsh, hajde në nëver, apo vjen në nëver Semi? Hajde, merë edhe që ata bodyguard, hajde këtë të shti në podrom dikun. Guxofsh me në nëver, hajde Semi. Edhe, qyre Semi? Rriot o Semi, rriot po thëm. Ose që je burr, paguma biletën, të vi atje në Dubaj të vi. A mëre Semi. Po më dhimesh mëre Semi, po tu të këmë të që dikush poshtë, rri mëre orë, rri mëre orë, rri orë. Hajde në nëver provu, hajde në nëver vesh kallxo atë që që thuj lokacioni, që që thuni, që je që ato të këmsh burr, hajde të lëmu për para Semi. Hajde, që po dogna. Ose, veç kallxo dikon që e kina, që është dikon hënë ver, që të shoh që je që ato. Hajde ku të. O Semi, pse po po si fëmijë o burr, po të shuj një ditë hera nena, hera nena, hera nena, o burr. La ilaha illallah. Na unë ja kosha kur do me mbledh me një herë, po Allah. Na Allah po të bëj. O burr, leni bre çtu se për fom ças po bëni. Leni po më thuni mu po shon Rasimi, po fliq Rasimi, e vet pi bëni të na zezat o burr. Na unë një kosha. Hajde tonë.